NR vinë në një intervistë më të gjatë për Privé. Si u formua grupi i tyre dikur, cili ishte albumi i tyre i parë, pse u ndan dhe pse tani u bashkuan. Për të gjitha këto ndjekim materialin e radhës. Një nga grupet më të hershme të hip-hop muzikës, përbëj nga katër antar që në kohën e tyre vendosën të sillnin një ndryshim, duke bërë që gjithçka të ishte mbi performancat live, si dhe tekstet që do ta prezantonin kryeqytetin në mënyrën më adekuate. What's up, unë jam DJ Blunt, jam antar i grupit NR që 13 vjet. What's up, jeni me Rilnja, edhe unë jam antar i grupit NR që 13 vjet. What's up? Që unë jam të rritë shastu me Bimin, edhe përdu mi abo sha mat. Unë jam Ergeni aka Mazi aka Mazi Stari aka Kamikazi, edhe prezentoj NR. Çka i bënte ata NR në kohën kur dolën në skenë 13 vite më herët, pikërisht në vitin 2000? Kër e ko një vesht me Tesha Gjona, njështë kanë këshirë shtremt. Kanë thonë pikajt në ka ardhë kënë njëri. 99 të qatere, jena vesh, jena kon të ekspozum shumë, e t'influencum shumë, për mu është NR. Këna njësë me shkru hip-hop, me shkru që e folim, me shkru që e nim, me shkru që e thojmë, e me shkru që e menojmë. Por, ka ende për kufizim për grupin NR. Hala që është NR, është fjallori i parë i hip-hopit Shqip, për mu. Është interpretimi i parë gig i hip-hopit Shqip, është NR. Edhe na, që 13 vjetë, boj muzikë bashkë, albumin a i bënë si vjetë 10 vjetë, unë jëmë bimi, na i na NR. Mas 13 vjetëve, për jo që nuk e dinë. Ata qenë të parët që bën një ndryshim në prezentimin më të mirë të asaj kohë. Për ndryshim a konë të partë, grupa e parë hip-hop në Kosovë, që në qëse mëj me thonë, ha vera, që kena bo mas të partë, du me thonë hip-hop MC-in e DJ-in live. Me DJ, me vinila, me gramafuna. Që nga kua kur DJ Blunt ishte kthyer nga Austria, ai pati një dashuri të veçantë për hip-hopin. Edhe i ka marrë gramofonat e veta. Ka na e 2 vjetë më shel, edhe ka dalë mas 2 vjetëve. Kur na kam po njerëzit dhe me thonë me gramofona, live, neve këtë bashkë, na kam thonë që në këta reshova, vlo, që e të bu me këta ka e niza, që e me qita, kur i kam po pluve qatë vinila të silë. Kur vjen puna te koncertet, si grupe i popit, ata kujtojnë koncertin e parë, e gjithashto edhe paraqitjet e para të tyre. Hera paru kom për një maj, 2 mitën para teatrit kombëtar. Jena kon një DJ dhe jena kon 5-6 MC, jena kon edhe Alixat edhe Daj, edhe kena pas një kon Make Few Rhymes and Pass the Mic. Kur flasim për albumin e parë të NR, një album që kishte promovim të mirëfillt, që edhe vetë antarëve të grupit u jep një nostalgji të veçantë. Nuk kom promovimi i vetëm në historit njerëzimit, më me thonë se se di, dhe supozohet që në promovimi kanë ditë krejt kongët njerës, se albumi u kon ishtë përndon para promovimit. Festivali i parë i madhë ishte në Tabje të Pejës, që kishte një numër shumë të madhë të pranishme. Me njerë mas luftës u kriju kulture festivaleve, kulture nejave, u knaqëm, jena shliru, u kry lufta, veç neja ka pas, gjithka. E festivalet, asë një tjetër si Tabja, i kam letë, soj kam letë, 6.000 veta, 7.000 veta. Jo në kohën atë, edhe atë për me ju kalëzu, që ka hip-hop në Kosovë, nasi 19 vjeqar, ja u kena knu për herë të parë, live, 21 sen. Koha e studios erdhi pas koncerteve të shumta, ku edhe u incizua albumi e Gjeli, që ishte ndihmuar edhe nga një person tjetër. Këtu është një njeri që shumë nga ka ndihmu është Ilirës, që zbon me Arrush, një shumë përshëndetje e madhë shkëm për të, se pa të, ta shumë me thonë që aje shumë kona si shumë kona, po si do qëtë, aje shumë nga ka ndihmu se i ka incizu kongët, albumin, shumë sajnë ka po për neve. Përveç talentit që ata e posedonin, nuk hezidonin të ndaljeshin, punonin gjatë gjithë kohës. Jena kon talenta,
Po mas shumë dhe kena ushtru, jena myt ushtru. Live të DJ Blond banese në vetë, 3 janë jok minimum. Kështu që ju që keni talent, vesh me pun e areni krejt, kejt sanët. Jena kon fmi, jena kon krejt bashk, jena bo pa hejt, pa kur far menimit keq. Edhe krejt happy u kon në për festivalin, shqipni, mjaft, u koncertet mira. Deri sa orë dita kur... Kjo ishte kua, kur të gjithë antarët e grupit vendosën që të punojnë në mënyra solo, ku edhe prezentuan albumet e tyre që i bën gjatë gjithë kësaj kohe. Vetëm Ground Zero është mas ne, mas e në 2011 është albumi jem qaj vetëmi që e kam solo, Rajt, edhe qëtash të punun se në treja, në albumet treja, jo vishtëmijat. E kena bo dhe një album tjetër Ground Zero me Bimin edhe Arianitin, me Nam do të kong. Albumi 2 të kong. Edhe tani Bimi ka dosht me bo solo. Unë e kom vazhdu me Arianitin. Kom bo njësan hardcore me Fakturën. Kom bo qëtu live koncerte. Një 4 vjet i kom pas periud kër kom bo veç drum and bass edhe dubstep. Kom bo me UFO Click atë një album. Edhe hardcore kur Lyrical Sun edhe MC Kresha në natyr në album bashk si janore kena bu kongën me ta bashk në album për një tjetërit. 2013 grupin e nor do t'a gjej me ndryshime ku shumë shpejt pritën risin nga ta. Tash tu punu se cilë në për dekët e veta, në për qefet e veta. I kena shku, i kena mledh kejtë sanët matë mira që a i ka hip-hopi si kultur. Edhe pëtojna me i bu bashk me një ven edhe me i paracita pet si enor për s'pju kalzojna kur. Magji e Bimi, Ergeni e Burimi janë dy MC-t që po vazhdojnë të bëjmë punën e tyre endë së bashku si dhe me grupin Mono. Tash si dokumentim që për një mena të bu diçka tjetër janë koncertet me Monon që na të i bu me Ergenin, e tash logaret e Mono e Nor, për i me. Albumi vjetër, komplet live, qa i shkon diçka, qa i shkon edhe për generatat e reja, me po pse e Nor mesin histori. Për 2013, në 13 vjetor, e Nor premtojnë se do të sjellin diçka për publikon, që i përcoli ata gjatë gjithë këtyre vite. Po jemi të punu si do qovë nështë edhe i qesim një album bashkë mas 13 vjetë, me një majnë 2013. Kur flan edhe kur e qut më. Për fund kënaqur me pak fjalë të vërteta të qytetit Prishtinë. Prishtina liën bishë, bllokun kafes. Ti pret me vezone me eksplodu po pres. Ma mirë me shumë njerëz kënej pun të lug me kesh, se sa so mes veç vetë jo mi mlut me kesh. E du rrethën tem se s'kum ku me shku pa rreth. Ju duhet dhe juve se s'kam pse me knu pa njerëz.